Shënimi udhëtimi në linin e liçenit të drejtës, fshati me 7 kisha dhe një xhami, nga Leonard Veisi. Nëse do të shkosh në linë, e mirë është që destinacionin përfundimtar ta kesh aty. Dhe ose ndodh në shumicën e rasteve kur si destinacion ke po Gradecin apo Korçën dhe kthehesh në këtë fshat të bukur piktoresk vetëm për një kafe apo për të ngrënë një çapë bukë. Po dyshim edhe kjo e fundit funksionon, sepse nuk është e thënë se duhet me patjetër të qëndrosh një natë në linë apo më shumë se një të tillë, për të marrë të gjithë atmosferën që duron ambientin në 24 orët e tij. Mjaftueshëm janë edhe disa orë, ajsa të mund të shohësh themelit e kishës paleokristiane të shekullit të 5 dhe të bësh një xhiro nëpër rrugicat e fshatit. Por të mos mungojnë në këtë agjend të shkurtër dhe një shëtitje me varg në liçenin e Ohrit, i cili njihet po aq edhe si liçeni i Pogradecit. Si zbret nga qafa e Thanës, para se të ish në rrugën piktoreske buz liçenit që të çon në qytetin e Pogradecit, mund të marrësh në të majt atje ku tabelat e orienton linë. Një rrugë e asfaltuar, por jo fort e mirë mbajtur, të çon deri në hyrje të fshatit, por që më së shumti ngjan me një qytetë. Më pas rruga e brendshme që përshkon fshatin mespërmes është e shtruar me pllaka. Lindi versus Lyhnitas. Etimologjia e fjalës lin, me sa duket rrjedh nga latinishtja Lyhnitas. Materialet të botuara kudo i atribuojnë ushtarëve romak të Jul Cezarit emërtimin e vendit Lyhnitas, e që në shqip vjen si liçeni i Tritës. Por ka edhe një teori tjetër që qarkullon më së shumti nga gojdhënat e kaluara brez pas bresi, për të ardhur deri tek ne. Thuhet se dikur fshati i vjetër, që ishte në krahun tjetër të Katishullit, u përmbyt. Më pas u krijua fshati i ri, për të cilin të gjithë thoshin Lindi fshati, që atëherë u quajtur Lind, si shkurtimi i fjalës Lind. Ky fshat, që i përkiste komunës Udënsh të Pogradecit, është ndërtuar mbi një gadishull të vogël në brigjet perëndimore të liçenit të Ohrit, që është një vendodhje natyrale shumë interesante, me dalje drejtë në liçen. Kur vjen puna tek terminologjia, me fjalën gadishull nën kuptojmë një rrip toke që futet në det, si fjala vjen nga Peninat apo gadishulli skandinav, ai iberik, pse jo dhe gadishulli ballkanik. Megjithatë, jo domosdoshmërisht një gadishull duhet trajtuar me përmasa gjigante, sepse ka dhe gadishull shumë të vegjël, si në rastin konkret në buzën e ujit në të cilën frymon lini. Peizazhi panoramik. Nëse do të frymëzohesh për të pikturuar peizazhe dhe natyra morte, apo kërkon qetësinë mjaftueshme për të shkruar një roman thurur me vargje lirike, shko në linë. Një rrugë jo fort e ngushtë që ndan fshatin në dy pjesë, tani më është e shtruar me pllaka. Këpucët nuk të bëhen me palt, dhe as shkelin mbi bajgalopësh, siç mund të mendohet rëndom se ndodh në një fshat tipik shqiptar. Shtëpitë në linë më së shumti janë të ndërtuara prej guri dhe ka prej tullash. Madje ka dhe disa ndërtime sipas teknologjisë së re me kolona betoni, që në fakt nuk është se i bin der këtij fshati. Kudo në përballje shes zgjatimin e ardhive që mbulojnë tendat prej tele. Mbi fshat terreni është shkëmbor, duke e bërë edhe më piktoresk peizazhin. Ndërsa përballë shkëmbimeve, syri të sheh ujë deri në largësi, aty ku vargëzohen malet që i takojnë bregu tjetër. Në një ditë të qetë, aty dëgjohet zhurma e valve të liçenit, trazimi i ujit prej rremave të vargëtarëve dhe klithmat e pulbardhave që fluturojnë aty rrotull. Dhe lini sot është një fshat turistik, përveç se një qendër arkeologjike. Rruga jo fort e gjerë nuk i ndalon turistët që me makinat e tyre të futen deri në thellësi. Dhe kjo është mundësia e vetme, pasi mundësi zgjerimi nuk ka. Ah po, e vetmja ndërhyrje që i vjen në ndihmë fshatit është sa zift më shumë mbi rrugë hyrse, gjë që do ta bënte zonën edhe më atraktive. Por nëse do të kishte edhe pak më shumë investim për rregullim fasadash dhe shtëpish të rënuara, lini do të bëhej një qendër turistike e cila me gjasa do ta xhelozonte edhe Pogradecin e mrekullueshëm. Komuniteti. Nga qendra e Pogradecit, lini është rreth 22 km, por nga Tirana është të paktën 105 km, të cilat përshkohen për të paktën 90 minuta. Pra është jo aq larg për të marrë në konsiderat. Vendasit janë fort miqësor dhe dinë të presin me butësi. Jetojnë me ato që u jep toka dhe liçeni, por dhe emigracioni. Muajt e verës shfrytëzohen në maksimum dhe shumë shtëpi pus liçenit janë kthyer në hotele apo bujtina, ku shumë kush që pëlqen liçenin dhe klimën e freskët, por nuk do të ngatrohet me zhurmën e Pogradecit, preferojnë që ditët e pushimit t'i kalojë pikërisht në këtë fshat. Vendasit thonë që gjatë beharit bëjnë gjithçka munden për të grumbulluar rezervat që do të duhen gjatë dimrit, i cili edhe pse është zbutur ca, sërish vazhdon të jetë i ashpër. Dhe këtu flitet për zahiret ushqimore dhe për trut e zjarrit, se me kondicioner, aha, nuk ja del të ngrohësh as qoshe në dhomës. Edhe pse të krijohet përshtypja se lini është një fshat ortodoks, komuniteti i tij është thuajse i ndarë për gjysmë, megjithse muslimanët profesohen vetëm nga një xhami, ndërsa janë së paku 7 kisha. Ajo është Shën Maris, është Shën Varvarës, është Shën Dimitrit, është Shën Nikollës, është Shën Ilias, është Shën Thanasit, është Shën Andonit, por dhe bazilika paleokristiane mbi kotër. Gjëja më e bukur që mund të të ndodh, pasi ke vizituar te bazilikën e shekullit të 5, është një shëtitje me varg. Nga te i liçenit, gjithçka duket edhe më mbreslënse. Një qetësi admiruese. E prish vetëm zhurma e imët e motorit të varkës. Ujët e Ohrit është kristal dhe mund të shohësh në thellësi. Ky fshat
Ashtu si e gjithë zona e Pogradecit është i njohur për traditën e përpunimit të disa asortimenteve të gatimit, si dhe të punimeve artizanale. Nëse gratë vazhdojnë të ruajnë traditën e thurjes së qilimave në qendisje, apo punimet me grep, me markate naturale të çdo prag shtëpie, do të gjesh edhe shumë prodhime ushqimore ku kryeson qepa e kuqe dhe ëmbël, të cilën e prodhon vetë toka përreth. Fshati Linë ka të paktën 300 familje dhe ndoshta po aq varka me të cilat sigurohet gjuetia e peshkut në liqen, sepse liqeni është jeta e tyre. Dhe liqeni i Ohrit ka peshk të rrallë, koranin apo belushkën, për të cilën njerëzit marrin rrugën me qëllim që të drekojnë në një nga restorantet e zonës. Por Lini ka dhe toka bujësore të cilat japin prodhim të mirë. Epilog Mix. Në udhëtimin e shkurtër, teksa mundohesh të qëmtosh me fokusin e kamerës vend e pa vend, zbulon se në territorin e kishës ortodokse në mes të fshatit, ndodhet edhe një lapidar që të kujton kohën e luftës së dytë botërore, i ngritur në periudhën e socializmit. Ai nderon kujtimin e pjesëmarrësve në luftë kundër pushtimit nazifashist dhe dëshmorëve të rëm për këtë çështje. Jovan Shekani dhe Myreddin Pashalli, një pjesë e filmit të njohur Zonja nga qyteti, të regjisorit Piro Milkani, përveç Tushemishtit dhe Drilonit, është regjistruar edhe në Linë. Në Linë, përveç plazheve të vegjël me ujë kristali, me rër dhe kurales të vegjël, ndodhet edhe qendra e rritjes së Kuranit, peshku i famshëm që rritet vetëm në dy liçenet e Evropës, në atë të Ohrit dhe në Bajkal të Rusisë. Kurani njihet si peshku i ujrave shumë të pastra dhe të thella, dhe liçeni i Ohrit ka thellësinë gati 290 metrave me qartësi uji, ku mund të shquash deri në 20 metra.